Sezoni turistik jo vetëm që shumë fishon numrin e banorëve në qytetin e Durrësit, por shton ndjeshëm edhe atë të automjeteve. Në këto kushte, policisë rrugore i duhet të angazhohet me të gjitha forcat për të mbajtur nën kontroll qarkullimin dhe për ta disiplinuar atë. Shefi i njësisë rajonale të qarkullimit rrugor, Blerim Laci, shprehet se, pavarësisht ngarkesës, deri tani numri i aksidenteve në raport me sezonet e shkuara turistike është reduktuar ndjeshëm. Po është vërtet që ka pasur një fluks madh, sidomos korrikun, po ashtu dhe fillimi i qershorit. Policia e shtetit ka marrë një sër masash, duke filluar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, ku është detajuar bërë një plan masash për sezonin turistik. Pastaj është bërë një plan masash i veçantë nga drejtoria e policisë dhe nga komisariat e policisë Durrës, bashkëpunim me gjithë sektorët që operojnë në fushën e sigurisë. Policia rrugore e komisariatit policisë Durrës ka marrë një sër masash duke shtuar efektivat në të gjitha zonat, pothuajse që janë me trafik të rënduar për arsye që vijnë pushuesit nga të gjitha vendet. Zonat me trafik të rënduar më shumë sot për sot janë zona e plazhit, por që ka pas një rrjedh, do të theksojmë, një rrjedhshmëri të trafikut, nuk ka pasur asnjëherë një bllokim, po ashtu është një ndihmë e madhe që ka ardhur lëvizjes dhe përdorosit rrugës rruga re që është hapur nga unaza e plazhit, si dhe rruga po ashtu një unazë vogël që është nga hyrja një e portit që del po prap për në hyrjet e plazhit tek ura Dajlanit, rruga re ngjit me portin. Po ashtu kemi pasur, do të theksojmë se kemi pasur një fluks dhe shtim të automjeteve dhe në rrugën e Currilave për në plazhin e Kallmit që është hapur një, po themi, në një plazh shumë i frekuentuar, ka pasur një dyndje të pushuzve, po ashtu gjitha këta akse rrugore do të theksojmë se janë të monitoruara me punojës policie në çdo rast, si patrullat policisë rrugore dhe patrullat e policisë rendit që jemi në bashkëpunim. Duke marrë parasysh faktin se qyteti i Durrësit në këtë periudhë mbipopullohet edhe nga shqiptarët e Kosovës, në ndim të policisë rrugore të Durrësit kanë ardhur edhe mjete dhe efektiv të policisë rrugore të Kosovës. Ndërkohë, gjatë sezonit turistik, ashtu si e gjithë policia e shtetit, edhe njësia rajonale e qarkullimit rrugor ka kaluar në shërbim të përforcuar, duke punuar me orare të zgjatura dhe pa leje të zakonshme. Për të mbajtur nën kontroll situatën, ata janë treguar të rrept në administrimin e sanksioneve, ku 10 personave u është hequr dhe leja e drejtimit.